Sara įhabilitasi teksa udeklaruasi beciare. Ajo bëri disa postime në rrjetin social Instagram, të cilat hapër tregonin se lidhja e saj me Adheon ka marrë fund. Subscribe channelin Shqipës që të informoheni të parët me lajme nga showbizi. Gjithashtu, Sara vendosi të mos e ndjek më Adheo në Instagram, duke i vënë vulën daljes prej ti. Nga ana tjetër, Adheo nuk ishte bërë asnjë deklaratë, por përgjigjja e tij ndaj ish partnerës nuk vonoi. Adheo ka publikuar një foto të tij të shkëputur nga përputhen, dhe përkras saj ka shkruar: "Thjesht buzë qesh." Më pas, Adheo ka publikuar një foto me nënën e tij dhe për masaj i ka dhënë Sarës një mesazh shumë të qartë. E vetë mja gjithë që nuk të lënë balë kur. "Mame," shkruan Adheo.